Mosa vjen bëhesh dhe më e bukur. Me raste, me raste. Jo, jo, zburosh, zburosh, dita ditë është më shumë. Kur më thot buri që bëhë qik më femërore. Jo, gjithmonë. Po nuk besoj se ti je shumë femërore. Por tani ke filluar të marrësh një pamje sërish për të parashitur, për të bërë mis, për shembull. Jo, kjo nuk është, do me thënë, në synimet e mia, as fama. Unë thjesht, për shembull, dëshira ime ka qenë që të tregoj që edhe njerëzit e thjesht, edhe me punë të thjeshta, ti mund të bësh dikush. Në keqja në shtet është vetëm këto konfliktet me njëri tjetrin, sepse gjithkush do të bëjë atë performancën e mirë të shefi. Ndodh mes gocave apo ndodh edhe me kolegët meshkuj? Në për shembull në ambientet tona të punës ndodh shumë me disë kolegeve, por edhe me disa kolegë që nuk e pranojnë femrën komandante. Pse ekzistojnë akoma këta? Ka ca si gjasullu akoma.